Atmosfera është shumë e mirë, jemi duke përgatitur për këto tre ndeshje, t'japim të mirën dhe të marrim tre fitore. Ka cilësi, por që duhet punojnë sa më shumë që të arrinë drejt suksesit, që të kapin edhe kombëtarën e madhe, pse jo. Objektivi është që të marrim fitoret dhe të ngjitemi në ligën A dhe të paraqitemi sa më mirë, të bëjmë një paraqitje dinjitoze. Në aspektin personal është që t'jap maksimumin në këto tre ndeshje, të cilat do më shpërbej edhe për në vazhdimësi. Të arrij sa më lart dhe të bëj paraqitje sa më të mira si me ekipin ku luaj Vllaznin dhe me ekipin kombëtar, por edhe në vazhdimësi shohim çfarë na vjen në ardhmje.